Vi se Arlo bën çka të dhe produksioni nuk reagon. Danja thotë unë jam klas, e shpëton në lojën e zinxhirit. Danja. Ah, Viserlon. Si ka mundësi me mbështet me gjithë ato gjëra që ai ka bërë. Viserlo e put Loredanin pa dëshirën e saj. Ishte gojën hapur dhe ja futi puzët brenda gojës. Jam e shokuar, e para që më ndodh kjo gjë. Qysh e keni pa, Gjesti edhe thyn një vezë në kokë Viserlot, edhe ky çka bën? E bën njëjtën sjellje si kur Gjesti. Ti, prit kam këtu, mbyll gojën ti. Gojën. Ti mbyll gojën. Ti mbyll gojën. Hape gojën. Hape, hape të të vjen. Të ta hapun. A të ta hapun. Të ta hapun gojën. Hape. Ha? Hape kështu. Të të vjell. Të të vjell. Apo do të ta ras kështu. Prit, hap, hape një herë të ta ras. Lejohet me derë. Jo, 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 jo. Le pra, le, o, le, o, le, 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 o, le, o, që të gjithë. Mikrofonin vlen për gjithë. Jo, Kujdes mikrofonin. Vlen për gjithë. Kujdes, o Shtyva Viserlo, këtë. se e vrave, Nuk ja mo. çova ati, shtyva këtë. Te këmba ja çove. Po pse? Dëgjoni se çka thot. Qa dënimi mori që ti nominim? Hajde se kemi të lejume. O, je kaq prameti. Je kaq. Bën hajgare me rregullat e produksionit. Është e lejushme, a? Dëgjoni vetëm Aldo se çka i thot. Pridhem sepse i kam frikë manjakët, si puna jote. lëre, Po shkon nga mbrapa minorene. Manjaku fëmijëve. Këtu janë akuza shumë të rënda, nuk e di se qysh e lejon Big Brother. Nuk ndalet me këto oficerë, shkon edhe te Keli. Hape gojën të ta shti. Do ma shtish ti mua. Po të ta shti. Po, ma, Edhe të pika, çoj mu, prap po. direkte për në O rehabilitim. zemra, ka çuni vëllai. Çka ka çuni? E çuni jot nuk e di Do çka bir ka. çuni. Pyet pyet vllajën e madh Do çka ka ti, çuni jot. do ti bir. Ma angsh birrën. Shihemi nesër Buçi. Buçin ma angsh. edhe Buçi atë- vogël. Çdo gjë Shihemi ma nesër, angsh, Buçi. Edhe unë Një gosh. lojtar që ka sulmu fizikisht, që ka përdorur fjalë pesta, që ka bën akuza të rënda. E vetmja gjë që ka bën produksioni, u kon kujdes mikrofonin Viserlo. Qysh ka mundësi me leju produksioni këto gjëra? Gjesti u nominu për një vezë, e Viserlo rrin pas gjithë këto gjëra që ai ka. Edhe qysh peshon prime tjetër Mikela Komedor dhe Viserlo Komedetelo.